Lotët e gëzimit janë të pashmangshëm. Këtë emocione përjetoi nëna dhe gjithë familja e aktores Michelle Yeoh, e cila u vlerësua si aktoria më e mirë për interpretimin e saj në Everything, Everywhere, All at Once në ceremoninë 95 Oscarit. Vajza e saj u bë paraaziatike që u nderua me çmimin Oscar, i cili vlerësohet si arritja më e madhe e kinematografisë botërore. Jam krenare për vajzën time. Ajo është një vajzë shumë punëtore. E vetë aktoria i dedikoi këtë çmim nënës së saj, të cilën e përshkruajti si një superheroin. Pos aktorën, Akademia e Arteve në Shtetet e Bashkuara shpërbleu edhe vetë filmin ku luajti ajo. Everything, Everywhere, All at Once, që trajtoi jetën dhe sfidat e një familje kinezo-amerikane, rrëmbeu gjithsej 7 statuja të Oscar. Si aktori më i mirë në këtë ceremoni u shpall Brandon Fraser me rolin e një burri obez i cili përpiqet të rikthej vajzën e tij në filmin The Whale. Ndërkaq, 64-vjeçaria Jamie Lee Curtis u emocionua kur vlerësua si aktoria më e mirë në rol dytësor. Filmi gjerman All Quiet on the Western Front ka fituar çmimin për filmin më të mirë ndërkombëtar, teksa u vlerësua edhe për 3 kategori të tjera. Kurse Navalny, filmi për helmimin e kritikut të Kremlinit Alexei Navalny, i cili u arrestua pas kthimit të tij nga Gjermania në Rusi më 2021, fitoi çmimin për filmin më të mirë dokumentar.